Ka 10 Po shikoj radhën që është. Në të pyes edhe që parë. Këtë këngën Hajde luj Çiçek. Pa. Tani, e kam dëgjuar Bullgari, Rumani, dolën grekët. Shikoj nëpër komente, piti, pi, fresko. Pa. Shikoj nëpër komente. Ë, jo është greke, jo është rumune, jo është bullgare, jo është serbe, jo është Ja, ja, ja. Nga është Ajo kjo është këngë? mor, burr? kosovare. Kosovare është? Po. Çiçeku? E producenti që e ka bo kët e ka e ka dhënë në shtete, e ka shit vet. Kënga është e prodhuar nga Kosova. Kënga është kosovare. Kosovare. Është bo për Remzien edhe për Nexhatin. Vlla e motër. Por u përpunu nga Ylli Dema edhe Yllka Kuqi, Ëh. edhe u bo kjo që u bo hit. Këtë do ta bëj dhe me uh, titra shqip, kështu anglishtun. Ta postojmë që të qetësohen uh, se këtu edhe Skënderbeu na ka nxjerr. Ke parasysh. Del herë grek, herë serb, herë Po mër, po, e, e, po i lej herë, po më tha njoni nga këto këngëtarë, nga këto shokët e mi, që më- Skënderbeu dhe është Rom. jo po lacian. Thash po çfarë Rom është Skënderbeu, se më lujtë me që thash po.